U, i paske brëllë e grus Pro Max? A, ma ka kajt në unë në pasha Zotin. Unë ka ros kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj Fatemeria me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max, vetë. Po po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha Zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po, pasha Zotin. Pas kanë fik. Kredika. Naim, po më vje keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po, mërës. Hajt, hajt bëne. Po, Bëne s'ka sa problem. ura ato. Që? Hej, hej. Hej, hej. Me surra, që çfarë? Hej, hej. E shkojte me, mere qërë shpi krejt. Po na jem, bre na jem një javë ditë, sa morë në sikur kukull në të njihet me Mihrin. A Mihrin mja u dhona? Një javë në shpinë të lunë me tonë, ta manë, beso ke me ta këqyrë si beben. Qka i ban? Në ti bashka dënë, burë. Ja, se do të mune. Po një javë së më përrin, pa mere temen një muj ma e burë. Veç se shma Ta me i bon. Bani sa duhet, burë. Hej, veç se shma qafës këtu. Ha. Na jem po më vje keq, po Ha, dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. po. Po më vje keq me të tha, po ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, miri, ja po thë ta ka mundësi, me më ka shumë dorë që të njëherë, Jo, ja jo. loni shej, po. Jo, mos e... Çoje shlirë se ka lapin tem, hazër e kanë. E po de, Po, Jo, po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, mos e të prani, një autograf ban dhe fotografi ban në rregull. Këqitet kja Naim, pasha Zotin nuk del pa e ka shumë njoni për juve dyve. Apo? Ha, shtu se pështu, Ha. pështu, veç po thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu që me janë rejse dhe pështu. E ndrej menje. S'ka problem. Dham të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, mos e ba ketë një tjeran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrohen se dim që lashtë e jolja. Ja. Nuk ndrohen se Mihrisja një zonin të knu. Po, me bo mos mju kënu në të dakika shtë ha dreqin hajë. Ja, se Mihria mua si të më sheknan. O e që të sheh ty tani kënuat edhe kësaj ha dreqi. Ma pa ka ljeti. Ma merë grun burëm le dhe pa gru pa shazu. U, i paske brëllë e grus Pro Max? A, ma ka kajt në unë 14 në pasha Zotin. Unë ka ros kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj Fatemeria me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max, vetë. Po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha Zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po pasha Zotin. Pas kanë fik. Kredika. Naim, po më vje keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po, mërës. Hajt, hajt bëne. Po, Bëne s'ka sa ura problem. ato. Që? Hej, hej. Hej, hej. Me surra, që çfarë? Hej, hej. E shkojte me, mere qërë shpi krejt. Po na jem, bre na jem një javë ditë, sa morë në sikur kukull në të njihet me Mihrin. A Mihrin mja u dhona? Një javë në shpinë të lunë me tonë, ta manë, beso ke me ta këqyrë si beben. Qka i ban? Në ti bashka dënë, burë. Ja, se do të mune. Po një javë së më përrin, pa mere temen një muj ma e burë. Veç se shma qafës këtu. Ta me i bon. Bani sa duhet, burë. Hej, veç se shma qafës këtu. Ha. Naim, po më vje keq, po Ha, dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. po. Po më vje keq me të tha, po ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, miri, ja po thë ta ka mundësi, me më ka shumë dorë që të njëherë, Jo, ja jo. loni shej, po. Jo, mos e... Çoje shlirë se ka lapin tem, hazër e kanë. E po de, Po, Jo, po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, mos e të prani, një autograf ban dhe fotografi ban në rregull. Këqitet kja Naim, pasha Zotin nuk del pa e ka shumë njoni për juve dyve. Apo? Ha, shtu se pështu, Ha. pështu, veç po thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu që me janë rejse dhe pështu. E ndrej menje. S'ka problem. Dham të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, mos e ba ketë një tjeran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrohen se dim që lashtë e jolja. Ja. Nuk ndrohen se Mihrisja një zonin të knu. Po, me bo mos mju kënu në të dakika shtë ha dreqin hajë. Ja, se Mihria mua si të më sheknan. O e që të sheh ty tani kënuat edhe kësaj ha dreqi. Ma pa ka ljeti. Ma merr grun burrën edhe pa gru pa shaqë. U, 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 i paske ble grus Pro Max? A, ma ka kajt në unë në e pasha Zotin. U më ka ros kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj tha te Miria me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max vetë. Po po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha Zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po pasha Zotin. Pas kanë fik. Kredika. Naim, po më vje keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po mërës? Hajt, hajt bëne. Po, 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 Bëne s'ka sa problem. urash ato. Që? Hej, hej. Hej, hej. Me, me surras, që çfarë? Hej, hej. E shkojte me, mere qërë shpi krejt. A po na jep bre Naim një javë ditë, sa mojnë si të kukull të njihet me mihrin. A, a mihrin mja u dhona? Një një javë ara në shpinë të lunë me tonë të aman, beso ke me ta këqyrë si beben. Çka i ban? Në ti bashka dënë, burë. Ja, ja, se duhet një. Po një një javë së përrin, pa mere temen një muj ma e burë. Veç se ma qafës që Ka me i bon? Bani sa duhet, burë. Hej, veç se ma qafës që thuj. Ha. Naim, po më vje keq, po Ha, dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. po. Po më vje keq me të tha, po ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, miria, po thë ta ka mundësi, më më ka shumë dorë që të njëherë, jo, jo, mja jo. loni shenjë, po. Jo, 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 mos e... Qoje, qoje shlirë se kallapin tem hazër e kanë. E po de, Po. Jo, jo, po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, jo, mos e teproni, një autograf ban dhe fotografi ban, në rregull. Këqitet kja Naim, pasha Zotin nuk del pa e ka shumë njoni për juve dyve. Apo? Ha, shu se pështu, Ha. pështu, veç po thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu shumë janë rejsë edhe pështu, e ndrej menje. S'ka problem. Dham të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, ja, mëse ba ketë një tjeran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrojnë se dim që lashtë e jolja. Ja, ja. Nuk ndrohen se ë ë Mihrisja një zonin të knu. Po, po me bo mos m'ju knu në ata dakika shtë ha dreqin ha. Po. Ja, ja se Mihria mua si të më sheknan. O e që të sheh ty tani knuhet edhe kësaj ha dreqi. Na pa ka leti. Ma merr grun burrën edhe pa gru pa shaqë. U, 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 i paske ble grus Pro Max? A, ma ka kajt në unë 14 në pasha Zotin. U më ka ros kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj tha te Miria me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max vetë. Po po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha Zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po pasha Zotin. Pas kanë fik. Kredika. Naim, po më vje keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po mërës? Hajt, hajt bëne. Po, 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 Bëne s'ka sa problem. urash ato. Që? Hej, hej. Hej, hej. Me, me surras që çfarë? Hej, hej. E shkojte me, mere qërë shpi krejt. A po na jep bre Naim një javë ditë, sa mojnë si të kukull të njihet me mihrin. A, a mihrin mja u dhona? Një një javë ara në shpinë të lunë me tonë të aman, beso ke me ta këqyrë si beben. Çka i ban? Në ti bashka dënë, burë. Ja, ja, se duhet një. Po një një javë së përrin, pa mere temen një muj ma e burë. Veç se ma qafës që thuj. Ka me i bon? Bani sa duhet, burë. Hej, veç se ma qafës që thuj. Ha. Naim, po më vje keq, po Ha, dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. po. Po më vje keq me të tha, po ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, miria, po thë ta ka mundësi, më më ka shumë dorë që të njëherë, jo, jo, mja jo. loni shenjë, po. Jo, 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 mos e... Qoje, qoje shlirë se kallapin tem hazër e kanë. E po de, Po. Jo, jo, po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, jo, mos e teproni, një autograf ban dhe fotografi ban, në rregull. Këqitet kja Naim, pasha Zotin nuk del pa e ka shumë njoni për juve dyve. Apo? Ha, shu se pështu, Ha. pështu, veç po thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu shumë janë rejsë edhe pështu, e ndrej menje. S'ka problem. Dham të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, ja, mëse ba ketë një tjeran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrojnë se dim që lashtë e jolja. Ja, ja. Nuk ndrohen se ë ë Mihrisja një zonin të knu. Po, po, me bo mos m'ju knu në ata dakika shtë ha dreqin ha.